Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Përshëndetje, këtu janë lajmet e orës 16:00. Qytetarët e Maqedonisë së Veriut i dhanë fund qeverisjes 7-vjeçare të Lidhjes Social-Demokrate në zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare. VMRO, DPMNE-ja nuk do të jetë më në opozit pasi u shpall fituese. Kandidatja opozitare për presidente, Jordana Siranovska-Dafkoka, fitoi mbi 65% të votave, kundrejt presidentit aktual Stevo Bendarovski me rreth 30% të tyre. VMRO, DPMNE-ja shënoi fitore të thellë në zgjedhjet politike me 59 mandate nga 120 vende që ka Parlamenti i Maqedonisë së Veriut. LSDM-ja përjetoi disfatën më të thellë që nga formimi i saj në vitin 1990. Tani do të ketë vetëm 19 deputet, një më shumë se Fronti Evropian që kryesohet nga Partia Shqiptare Bashkimi Demokratik për Integrim me 18 mandate. Ndonë se nuk fitoi kundrejt BDI-s, opozita shqiptare u deklarua për një qeverisje me VMRO DPMNE-n, ndërkaq kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim, Ali Ahmeti, i cili gjatë fushatës ka kritikuar VMRO DPMNE-n për politika anti-europiane, apeloi për respektimin e vullnetit të qytetarëve të shprehur në zgjedhje me qëllim ruajtjen e paqes e të stabilitetit. Për herë të parë nga pavarësia në vitet 90, Maqedonia e Veriut zgjodhi një grua për presidente. Në të parin fjalim pas fitores, pedagogja Jordana Siranovska-Dafkoka tha se do të jetë presidente e të gjithve, pavarësisht përkatësisë etnike apo partijake. Së pari, rrugët e mia çojnë në Ballkan dhe natyrisht as i Brukseli nuk është jashtë, u shpreh presidentja e zgjedhur. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniradio.com. Për amnistin penale, sot në kuvent u zhvillua një interpelancë me Ministrin e Drejtësisë Ulci Manja, e kërkuar nga deputet të Partisë Demokratike Zyrtare, Enkelejta Libejaj. Në total, 18 prej këtyre të dënuar nga GJKK-ja janë liruar me datën 24/4/2024, ndërsa 2 prej tyre janë liruar pas kësaj date për shkak të urdhrit të lëshuar nga prokurorët e shtatë. Manja tha se në 20 të dënuar nga gjykata e posaçme, vetëm 8 prej tyre ishin për veprat penale kundër veprimtarisë shtetërore të kryera nga punonjës shtetëror në shërbim publik. Pra subjektet zakonshëm, shtetas, nëmpunës në shërbim publik, po kurse si, zyrtar të lartë dhe ish-zyrtar, 10 të tjerë nga 18-ja kanë përfituar nga ulja dënimit, por kanë qenë të dënuar për vepra dhënie ndihmë për kalim paligjshëm kufiri, falsifikim dokumentash. Vetëm 8 kanë qenë për një nga këto veprat, shkelje barazisë tendera, ushtrim të ndikimit. Me Manjën replikoi dhe kryetari i Partisë Demokratike Zyrtare Lulzim Basha. Dorsa ti kujdes për bojën, e tjetër nxi pak më shumë. Ta kanë borx shqiptarët që merresh me leshtë të mi. Gjelën leshtë të mi ngoj, ty edhe ati që mungon sot. Amnistove të korruptuarit dhe vazhdon të ndjekje penale të mbash prindrit e fëmijëve që lëshove gaz për të nxjerrë nga shtëpitë tyre. Ndërsa nga opozita ende nuk ka një përgjigje, Maxhuranca përparoi me idenë për të ngritur një komision të posaçëm me në qendër luftën antikorrupsion. Ndërkombëtarve i është dhënë rol mbikëqyrës në procesin e reformave, ndërsa Nisma e Socialistëve ka hyrë në procedurë parlamentare. Kryetaria e Kuvendit Lindita Nikolla. Në kuvend është depozituar nga kryetari i grupit parlamentar Partisë Socialiste projekt rezoluta për thellimin e reformave për mirëqeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin për Shqipërinë 2030 në Bashkimin Evropian. Bashkëkryetarja Demokrate e Këshillit të Integrimit, Jorida Tabaku. Ne jemi në kontakt me ndërkombëtarët për të shprehur shqetësimet që ne kemi, por edhe vijat e kuqe për sa i përket reformës në drejtësi dhe aq më rëndësishme SPAK-ut dhe besoj që në koordinim me to do mbledhim informacionin dhe do diskutojmë se cilat do të jenë hapat pasues. Lulzim Basha. Dokument serioz është propozimi për vetingun e politikanëve. Propozimet tilla kërkojnë bashkëpunim bipartizan. Ky bashkëpunim duhet të jetë transparent, siç edhe kërkojnë me drejtë faktorët ndërkombëtar dhe Partia Demokratike është e gatshme në çdo moment që të punojë për interesin publik. Nga opozita, deputeti Dashnor Sula është skeptik. Kam hije dyshimi që ka momente dhe kam dyshimin e mi që qofsha i gabuar që ky komision edhe mund të përdoret, edhe të keqë përdoret për t'i vërë shkopinjë në nrota SPAK-ut GGO-së. Kryeministri Rama përshëndeti ditën e Europës për të cilën vuri në dukje se e gjen Shqipërinë më afër se kurrë, ëndrrës së vjetër shqiptare me diellin që lind tani nga Perëndon. Ishte Robert Schuman, ministri i atëhershëm francez i punëve të jashtme, i cili prezantoi idenë lidhur me një formë të re të bashkëpunimit politik, e që luftrat mes popujve të Evropës do t'i bënte të paimagjinueshme.
Në mbledhjen e Asamblesë Socialiste për qarkun Tiranë, anëtarëve dhe simpatizantëve, drejtuesi politik Erjon Velia ju kërkoi të mbështesin turin e takimeve të kryeministrit Rama në diaspor. Më 12 maj, Rama do të takojë emigrantët shqiptar në Athinë. Fiksoni që tani kush janë kushërinjt, njerëzit, miqt, socialistët e tjerë në Athinë dhe me dal nga kjo sallë, ne do jemi të gjithë në mbështetjet e Edi Ramës dhe të Partisë Socialiste në Athinë për të filluar turin e për të vazhduar në Milano, pastaj në Londër dhe pastaj në Gjermani. Jam i sigurt që ka edhe shumë antarë tjerë socialistë ose të simpatizantë cilët jetojnë qytetet e tjera. Unë besoj që ky është vetëm një round i parë i këtyre katër stacioneve e pastaj do të rikthehemi sigurisht ose me sekretarët e emigracionit ose si shtaklosi si pas specifikave. Lajmi nga rajoni. Momentalisht, Kosova nuk është në agjendën e Komitetit të Ministrave të Këshillit të Evropës që mblidhet më 16 maj në Strasburg. Pritshmërit janë që në atë takim të votohet për pranimin e vendit në Këshill, por disa shtete preferojnë që më mirë Kosova të mos jetë fare në agjendë, sesa të marrë vot negative. Në strategjitë për të çuar përpara çështjen e dialogut Kosov-Serbi mbi normalizimin e marrëdhënieve ka një koordinim Amerikë-Bashkimi Evropian në rrjetin social X. Ndihmës sekretari amerikan i Shtetit për Europën dhe Euroazin James O'Brien shkruan se SBA-t e mbështesin fuqishëm dialogun si rrugë për marrëdhënie paqësore dhe produktive. Bashkësia ndërkombëtare është duke i bërë presion Kosovës dhe Serbisë që ta zbatojnë marrëveshjen e Ohrit për normalizimin e marrëdhënieve e arritur vitin e kaluar. Prishtina duhet të formojë asociacionin e komunave me shumit serbe, ndërsa Beogradi zyrtar ta njohë de facto Kosovën. Lajme nga bota. Presidenti Joe Biden paralajmëroi Izraelin se SBA do t'i ndalojnë furnizimet me disa armë nëse shteti hebraik nis operacion të madh toksor në qytetin Rafah të Gazës. Por gjatë një interviste për rrjetin televiziv CNN, shefi i shtëpisë së bardhë shtoi se do të vazhdojë të angazhohet që Izraeli të jetë i sigurt. Mijëra palestinezë të zhvendosur e të raskapitur kanë paketuar tendat dhe snetet e tjera nga Rafahu duke tërhequr familjet në një eksod të ri. Spitali kryesor është mbyllur duke lënë pa kujdes shëndetësor njerëzit. Qyteti i mbipopulluar i Gazës është në kaos pas marrjes në kontroll të pikës kufitare të afërt me Egjiptin nga forcat izraelite. Ministria e Brendshme e Gjeorgjisë tha se ka hapur një hetim për sulme të ndaj tre protestuesve, njëri prej të cilëve politikani opozitës vendase në një miting kundër të ashtuquajturit ligj për agjentët e huaj, mbrëmjen e djeshme në kryeqytetin Tbilisi. Drafti kritikohet ashpër e shihet si kopje e ligjit rus për të shtypur disidencën. Sport. Shqipëria është ndër kandidatet kryesore për të organizuar ndeshjet finale të kampionatit evropian 2027 për ekipet kombëtare U21. FSHF-ja i dërgoi kërkesë UEFA-s që të jemi ndër vendet pritëse të finaleve të këtij kompeticioni, duke qenë se nuk plotësojnë kushtet sa i përket numrit të stadiumeve. FSHF-ja do të bashkëpunojë me Federatën Serbe të Futbollit. Parashikimi i motit. Vendi ndikohet nga kushte atmosferike të paqëndrueshme, moti vjon me vranësira e kthjellime, nuk mungojnë reshjet e shiut, por që nga mbrëmja vonë lokalizojnë reljevet malore në lindje, temperaturat do të variojnë nga 8 në 26 gradë Celsius. Kjo ishte edhe një përmbledhje e lajmeve kryesore deri në mesditë. Edicioni i radhës është në orën 17:00. Unë jam Armelda Mithasani. Kjo është Top Albania Radio.